Përshëndetje të ndërruar shikues, jeni me edicionin informativ të orës 23 këtu në televizionin publik të Kosovës. 14 antar të familjes Brahimi nga Kçiqi Mitrovicës po vazhdojnë të trajtohen në qendrën klinike universitare të Kosovës pas djegjeve që psuan dje si pasojë shpërthimit të bombolës së gazit në bodrumin e shtëpisë. Tre nga të lënduarit me gjendje më të rënduar ndodhen në mjekim intensiv. Kryetari Mitrovicës Bedri Hamza njoftoi se komuna ka marrë vendim të ndajë 20.000 euro ndim për familjen Brahimi. Në këtë gjendje mbeti shtëpia e Burhan Brahimit në fshatin Kçiq të Mitrovicës nga shpërthimi i një bombole gazi pas ditën e së shtunës. Për pasoj, 14 antar psuan lëndime të rënda e të lehta. Disa po trajtohen në ÇKUK e disa të tjerë do të transferohen jashtë vendit për mjekim. Në këtë tavolin, 14 antar të familjes Brahimi, përfshi edhe pronarin e kësaj shtëpie Burhan Brahimi, ishin duke ngrën darkë, kur papritmas shpërtheu një bombol gazi, nga e cila 14 antarët u lënduan. Dikush mori djegje më të rënda, ndërsa dikush tjetër pak më të lehta. Familjarët ishin nga Kosova, por edhe të tjerë që erdhen nga vende të ndryshme evropiane, për të qenë pra në nësë sëmur. Afrim Brahimi, i afërmi familjes, thot se shpërthimi ndodhi nga bombola 4 litërshe që nuk ishte adit në funksion. Ajo bos nuk o kon tu për dur, as për qaj, as për rëshim. O kon e nalëne. Edhe policia kanë verifiku që bosa është e nalëne. Qyshu ardhë, të i eksplodimi, nuk po mundet me dit as kosh. A i folje dhe për gjendjen e të lënduarve, derisa tha se qeveria dhe Ministria e Shëndetësisë kanë shprehur gatishmërinë që njërin nga të lënduarit rënd ta dërgojnë për shërim në Itali. Për momentin, gjendja 19 antarëve është stabile, kurse 3 janë në intensiv. Një fëmi mes e jona, ajo është në shtetësi e Suedis, shteti Suedez e ka që një aeroplan special për transfer në Suedi. E falenderoj edhe kryeministrit, edhe ministrit Vitia, cilë ka të tu për me që për në Itali. Pas trajtimit në klinikën emergjente të ÇKUK-s, të lënduarit po vazhdojnë mjekimin në klinikën e kirurgjisë plastike. Tre nga të lënduarit për shkak të djegjeve të shkallës së lartë po trajtohen në repartin intensiv, ndërkaq që 11 të tjerët janë në gjendje stabile. Në këtë klinik, mjekët kujdestar nuk pranuan të deklarohen për gjendjen e pacientëve. Natën e incidentit, të lënduarit i vizitoi edhe kryeministri Albin Kurti, ministri i Shëndetësisë Arben Vitia e kryetari i Mitrovicës së Jugut Bedri Hamza. Kryeministri Albin Kurti priti në takim ish shefin e misionit verifikues të OSBE-s në Kosovë, William Walker, i cili u shpre i lumtur dhe krenar për atë që Kosova ka arritur në periudhë të shkurtër kohore. Kryeministri Kurti ritheksoi mirënjohje ndaj ambasadorit Walker për rolin e tij korrekt, konkret dhe human të treguar në raportet me krimet e luftës që Serbia ka kryer ndaj shqiptarëve të Kosovës. Nesër, në Reçak e Shtime, përkujtohen të rënët në masakrën e Reçakut, ku përveç ambasadorit Walker e kryeministrit Kurti, merë pjesë edhe presidentja Vjosa Osmani. Deputeti Bundestagu Gjerman Josip Juratovic ka deklaruar se Bashkimi Evropian duhet të rishikojë negociatat me Serbinë për antarësim pas parregullsive të regjistruara në zgjedhjet e fundit në Serbi. Deputeti Juratovic është nga radhët e partisë kancelarit Gjerman Olaf Scholz. Në një intervist për gazetën Malazia se Pobjeda, ka thënë se nuk duhet të tolerohet më sjellja autokratike e Vučićit. Ai tha se nuk mund të tolerohet më dhe nuk është i vetmi në mendimin se negociatat e mëtejshme të paraantarësimit me Serbisë dhe BE-s duhet të ngrihen derisa të fillohet me respektimin e parimeve bazë të vlerave të demokracisë. Nëse Serbia dëshiron të jetë pjesë e ndihmës së madhe ekonomike evropiane prej 6 miliard eurosh, atëherë ajo duhet të zbatojë marrëveshjen për normalizim me Kosovën. Gjatë paralajmërimeve për krimin e qeverisë së re, kryeministria aktuale e Serbisë Ana Brnabić deklaroi se Kosova do të jetë prioriteti kryesor.
Vazhdimi i dialogut për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën do të jetë fokusi kryesor i qeverisë së re të Serbisë. Kështu deklaroi për mediat në Beograd kryeministri aktuale Ana Brnabić, e cila paralajmëroi se prioritetet për qeverinë e re, e dalur pas zgjedhjeve të mbajtura më 17 dhjetor, është edhe puna për integrimin evropian. Zyrtarët qeveritar ka kohë që paralajmërojnë presionin nga bashkësia ndërkombëtare ndaj Serbisë për Kosovën. BE-ja kërkon fillimisht zbatimin e marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve që edhe Serbia të përfitoj nga një plan të rritjes ekonomike për Ballkanin Perëndimor prej 6 miliard eurosh. Kosova është kusht për integrimet evropiane, prandaj njohësit e zhvillimeve vlerësojnë se institucionet e reja do të përpalen me kërkesa për zbatimin e marrëveshjes. Kosova do t'je tem për me zbatimit e marveshës e ohrit. Do të shfaqet si një tema rrëth se cilës duhet të ndërtojt një loj kompromisi i brendshëm politik, por do të shojmë nëse do t'jetë e mundur. Prandaj, çështja e integrimeve evropiane duhet të hapet në mënyrë adekuate, sepse zbatimi i marveshës e ohrit do t'jetë në një ose tjetër mënyrë i lidhur drejt për drejt me procesin e integrimeve evropiane. Në këtë drejtim, kërkesa e parë që do t'i paraqitet Beogradit është përfshirja e marrëveshjes së Ohrit në kapitullin 35, që është pjesë e procesit negociator të Serbisë me Brukselin. Pas kësaj, e vetmja gjë që pritet janë rezultatet. U kthehemi zhvillimeve në vend, një grup qytetarësh protestua në Prishtinë kundër mbylljes së rrugës George Bush. Blokimi kësaj rrugë i ka shkaktuar kaos trafikut në kryqytet, thonë ata. Rruga George Bush me planin e komunës do të mbetet shesh. Aorta! Aorta e Prishtinës! Aorta e Prishtinës umshel edhe qytetarët janë të pavendishëm. Një numër i vogël i qytetarëve kanë protestuar në Prishtinë, ku kërkuan që bulevardi George Bush të bëhet i qasshëm për trafik. Sipas tyre, blokimi kësaj rruge ka shkaktuar kaos në kryeqytet. Nëse ti je vizionar dhe ke projekte, ti du të bësh fillimisht rrugët anësore alternative. Pastaj të kriosh metron këtu. Na, nuk do të heshtu, nuk do të tërheqemi, kursësi. Kjo rrug duhet me vazhdua, edhe duhet me hap, edhe duhet me marrë vesh me qytetarë. Dhe të del popullit e ta je përgjigjen. Turp është kjo për një kryetarë qytetit, turp. Protesta u përkrah edhe nga deputetja e VV-s Jeta Statovci. Gjatë ditës së shtunë, kryetari i Prishtinës, Përparim Rama, prezantoi projektin për transformimin e bulevardit George Bush. Kryetari Rama me këtë rast tha se ky transformim i kryeqytetit do të bëhet në periudhën 8 vjeçare, ku me këtë rast kërkoi bashkëpunim dhe mirëkuptim nga qytetarët. Organizatorët të kësaj proteste në krye me vrojtuesit e lagjes kanë shkruar se kryetari Përparim Rama premtoi se rruga do të mbyllej vetëm për një test një javor, pastaj tha se do të ishte mbyllur vetëm për trafikun urban, duke lejuar kalimin e autobuseve dhe taksit, kurse tani duke mbyllur rrugë përfundimisht. Edicionin e vazhdojmë me një lajm nga sporti. Në stadiumin Kukës Arena zhvilluar ndeshja miqësore në rugby midis përfaqësuesës së Shqipërisë dhe asaj të Kosovës. Këtë ndeshje fitoi Kosova me rezultat 34-12. Kronik nga kolegët e radiotelevizionit shqiptar. Të dielën pas dreke në stadiumin Kukës Arena të qytetit veri lindore zhvilluar ndeshja miqësore në rugby midis përfaqësuesës së Shqipërisë dhe asaj të Kosovës. Në kuadër të bashkëpunimit të ndërsjellë, kjo ndeshje historike mbarkombëtare për këtë sport është sjellë për sportdashë si drejt për drejtë dhe në të njëjtën kohë nga lidhja e radiotelevizionit shqiptar dhe radiotelevizionit i Kosovës. Në fakt pjesa e parë e kësaj ndeshje ka qenë kryesisht e barabartë me Kosovën që kryeson deri në 7-0, por me Shqipërinë që kundërpërgjigjet duke ngushtuar shifrat në 5-7. Por Kosova e thellon e përsi në 14-5 dhe me gjithë një përpjekje të saktë të kuqezimit do të mbyll pjesën e parë në e përsi 14-12. Pjesa e dytë ka qenë mbizotruar plotësisht nga përfaqësuesja e Kosovës, e cila fal përvojës më të madhe, por dhe një përqendrimi më të madhe, një forme më të mirë fizike nuk ka lëshuar as terren e as pikë, duke vijuar të shënojë në krahun tjetër edhe 20 pikë të tjera. Ndryshe nga kuqezimi, lojtarët e Kosovës kanë qenë më të saktë në përpjekjet e tyre për të kurorizuar me pikë të plota 5 aksionet e tyre, por dhe nga goditit nga penaltit e golit që vlen 2 pik, por dhe nga penaltit e lojës që vlen 3 pik. Mbyllet kështu me rezultatin 34-12 kjo miqësore midis Shqipërisë dhe Kosovës, që shpresohet të ndiqet nga të tjera ndeshje
me synimin për lidhjen dhe përhapjen e lëngbisë në Trojet Shqiptare. Frederiku i 10 u shpall mbret i ri në Danimark pas 52 vjetësh në front të mbretëreshës Margaret II. Lajmin nga balkonin mbretëror shpalli kryeministra daneze Frederiksen. Danimarka nga sot fillon një epokë të re mbretërore. Frederiku i 10 tashmë është mbret i ri në front të Danimarkës pas largimit zyrtar të nënës së tij mbretëreshës Margaret II, e cila mbajti fronin për rreth 52 vite. Ajo në natën e vitit të ri në një deklaratë televizive kishte njoftuar për largimin e saj. Mira danez u mblodhën para pallatit në Kopenhag për të qenë dëshmitar të ditës historike. Gruaja e mbretit Frederik me prejardhje australiane Mary Donaldson mori rolin e Queen Consort. E lajmin për inaugurimin e mbretit të ri të Danimarkës e ka shpallur kryeministria daneze Mette Frederiksen në balkonin e pallatit Christiansborg. Ajo u kthye në tre drejtime për të treguar se po shpall mbret në të gjithë Danimarkën. Er abdiceret. Jeg vil på vegne af kongeriget. Frederiksen tha se sot nuk po shpallet vetëm një mbret dhe mbretëreshë re, por edhe një trashëgimtar i ri në ardhje të fronit. Bëhet fjalë për fëmijën e madh të mbretit Frederiksen dhe mbretëreshës Mari, 18-vjeçari Christian, i cili është ende në shkollë, por që nga sot merr një rol më të rëndësishëm në jetën publike. Shikues të nderuar, ishte ky informacioni i fundit për këtë edicion. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Natën e mirë.